Përshëndetje shikues të Radio Televizionit Kosovës. Mirë se erdhët në edicionin më të ri të emisionit Fjalë e Tinguj, që i dedikohet kokë këngë artit muzikor. E me tekst të veçantë këtë herë do të sillim përpara jush historinë e baletit të parë shqiptar Halili dhe Hajria. Ishte viti 1960, kur kompozitori Tish Daia dhe koreografi Panajot Kanaqi u bën bashk për të sjellë libretin e baletit të parë shqiptar, i cili mbështetet në subjektin e dramës së Kol Jakovës. Kompozitori Tish Daia lindi në vitin 1926 dhe vdish në vitin 2003. Vendi i tij lindjes, Shkodra, i dha atij mundësinë që të jetë në hap me muzikën që nga bandat e para të këtij qyteti. Krimtaria e tij artistike mbështetet nga këngët më të thjeshta deri tek operat, nga miniatura deri tek ky balet, tashmë që ka epitetin si baleti i parë shqiptar. Ne për ju do të sillim edhe sekuencat performancës së baletit të parë shqiptar që u mbajt në vitin 1963 në ndirigjimin e Mustafa Krantjes në Tiranë. Panajot Kanaqi njihet për rolin e tij të rëndësishëm në krimin e koreografisë shqiptare. Kanaqi mban epitetin artisti popullit dhe pati rol përfësor, jo vetëm në krimin e valeve, por dhe në krimin e baletit të parë shqiptar. Kompozimi është mbështet nga dramaturgu Kol Jakova. Subjekti ka qenë, do të thëtë, shtypja e shqiptarve nga otomanët e shekullit 18. Personajit kryesor janë Halili Shpend Hajria, Bektash Aga, Bajraktar Sidimi e Süleyman Pasha. Aktet e këti baleti pasqyrojnë kontrastin në mes të skenave festive të popullit dhe luftës heroike. Pra Halili dhe Hajria është aq e bukur sa nuk përshkruhet dot në fjalë. Është vallëzuese, njëkohësisht tepër e ndjerë, ku t'jap moment dramatik, ka monolog, është mjaft e fuqishme. Ishte viti 1979, kur në Prishtinë u dha lajmi se trupa e baletit kosovare do të shfaq baletin Halili dhe Hajria. Ishte Eleznikçi ai cili pati këtë rol të solistit të Halilit dhe rrëfen këto emocione për Fjalë e Tinguj. Tashi po kthehem shumë vite e prapa, kam kënaqësinë që më keni dhënë këtë mundësi të flas për një balet tillë, edhe të kthehem shumë vite e prapa. Vitet e 70-ta ka qenë një trend i zhvillimit kulturor dhe arsimor nëpërmjet Kosovës. Atëherë Krajina Autonome Socialiste dhe Republikës Popullore të Shqipërisë. Në atë kuadër, ishte drejtori i teatrit ishte akoma Azem Shkeli, që ishte edhe inisus për themelimin e baletit. Rënë kontakt me organet kulturore, arsimore të Shqipërisë dhe me atë kontakt kanë ardhë në ujdi që edhe baleti Halili Hajria
të vjetë në skenë, në skenën e teatrit atëshën popullor. Kështu që ai ekip erdhë, u vendosë ndiku më duket se ishte muaj korrik, nësa diku në korrik ka qenë, edhe erdhën trupa në, e përbërë prej koreografit Panojit Kanaqit, bashkëpuntor, solisti Plomba Galiu, balerina, prima balerina Zoica Haxho, heroine punë socialiste, edhe Ganimete Vandresha. Do më thëmë, Zoja Ganimete Vandresha edhe interpretu se Hajris në atë kohë me burrin e vetë, Gjimil Sinigjiu, ka qenë interpretu se baleti Hali dhe Hajria. Këta dy, këta tre komponent edhen këtu edhe fillun provat të vendosin të baleti Hali dhe Hajria. Një punë e jashtëzakonshme jona, e cila na motivoi ardhja atyre na dha edhe një kuraj, një shtesë që të vendosin një balet si që ishte Halili dhe Hajria, edhe me që një bashkëpunim në mes Shqipëris dhe Kosovës. Fillon provat me një përkushtim të jashtëzakonshëm, aty zgjati diku rreth 3 muaj ditë. Rresht, në atë periudhë, si staf i baletit nuk ishim shumë kompetente, shumë antarë të baletit, dhe me baleti Halili dhe Hajria kërkonte akoma më shumë njerëz, edhe kështu që koreografi Panojit Kanaqi kej detyruar të drejtohet shoqërisë kulturore artistike Rami Sadiku, ku ishte edhe koreograf edhe Gjemali Berisha, edhe njëkohësisht edhe kërkuam ndihmën edhe nga ansambli kombëtar Shota, kështu që erdhën disa nga atje, disa nga Rami Sadiku, mund t'i veqoj nga Shota ishte Hakim Ulliqi, tash profesor i fakultetit, Dila Virkërziu, profesor. Edhe tash s'po mund një kujtoj gjithë. Edhe Morina ka qenë edhe një djallë, Morina Mbiemin. Kështu që erdhen edhe u plëcua i numër që e kërkon të koreografi. Mas 3 muaj pune të pandërprim. Më thonë të pandërpejm kuptohet 7 ditë javës, 9 orë në ditë, 4 pra dite, 5 mas dite, në fund erdhëm edhe deri te premiera. Ishim në tri në atë kohë, më thonë, ishim 7 vite mbas përfundimi i shkollës, kishin arrit atë farë nivelin artistik edhe teknik, që të mundin të përbalonim edhe atyre sfidave. Me qenë se ishte një farë loj tjetër koreografie, ma te për synon të pak edhe në onën popullore tonën, ishte pak, po jo aqë sa, po mendimin e Plumba Galiut, i cili tani është drejtori i baletit të Azerbejxanit. Mendimin e tina, si solist që ishte i baletit të Tiranës, edhe se undam në sektorit, më thonë, Plumbi e kishte për detyr angazhimin ton të moshkujt, nësa Zoisa Haxho dhe Ganimete Vandresha në sektorin e femrave nina, të Hajrise, të Zojese, edhe komplet kështu. Ishte një sfide jashtëzakonshme, por një punë e përkushtume. E jona, duke ju falënderuar dhe bashkëpunëtorëve të zotit të modit, Panojit Kanaqi, ja arritëshim. Interesant është skena. Nuk mund t'i ndosh për shembull rolet kryesore, se për shembull kom pas edhe kongën e Rezës së Rezën, motivet kosovare që i përmenë ti. Pastaj kur për vera bënohet e gazvendzojmit, pse Kopelia, Kopeliusin që kam lujt. Po gjitha kanë ato atë peshën e vetë. Po ky baleti Halili dhe Hajria ka një specifik tjetër, sepse për herë të parë një balet i tipi tillë, do të thonë, me një përmbajtje, kuptohet, një përmbajtje e asaj kohe. Po megjithatë ja kemi arrit qëllimit, duke falëndëruar edhe herë për potencoj, duke falëndëruar në radhë parë koreografit Panojit Kanaqi dhe bashkëpunëtorëve të tina. Ka pa përshkruar. Diçka pa përshkruar. Për plët sala, do thonë. Artisti e një në vetën, mimo asojna që e ka ekzekutimit vetë, që e ka barën kryesore,
edhe të tjerëve, jo veç edhe solistit, po publike ka një barë tjetër në raport me interpretuksin. Kur interpretuksin e shesh që jo shplët sala, gjallën shumë emocionat. Edhe në ratë parë edhe ku ishë njës të eminent të ullë aty, si bje fale, bje fjale edhe e Fadil Hoxhës aty, kur është një njëri tjilë. Mi më tashit se mund të spohim në aspektin politik, në aspektin artistik, edhe ku e shetja të aty edhe shumë tjera aty, atë e një gjallë emocionet ndryshme. Pastaj, ku do që kemi dhonë, se kemi shku në rejonë, se baleti pak kufizot të hapsirat e skenave, përshamu kemi pas rast me dhonë, në gjilanë, përshamu dhe kemi dhonë, mi pas koridorët e kështu anësh nuk mund kemi në zonë sa po këtë mena ishte. E ka qenë diçka jërë zakonshme, ose përshamu ku kemi dhonë në Zveçan, tash që pëtën të Zveçani, ka qenë një salë jërë zakonshme. Edhe aty jo pa përshkrume të nëjë publik nga Mitrovica që. Ku do kemi shkua? Mirë po, e Veçan të me vërru në Vlak Sukri, ka qenë shkumja jo në vitit të leta, kemi shku në Tiron. Ishte diko moj gusht ka qenë, kemi otur në për Tiron, shkuma atje të ashtë me performone për këtë qenë dhe Shqipërisë, Balinin Halili dhe Aeria. Ashtë për herë të parë, me orkesën simfonike. Se ndërisa këtu kemi dhonë vetë me shëritë në magnetofonit, sepse s'kishe emocijë në ryshë, sepse nuk e kishim orkestën e kompletur. Ishte pësa ishte, po jo kompletume, si shështë tani. E tani është në ryshë, në raport tani orkesta është në ryshë, me atë periud të atërshë. Edhe shkuma që e, i bom disa prova të baletin të Tiranës, edhe dham aty shfaqen, pe aty të Durrës, Vlorë, Elbasan, Shkodër, kështu që janë senet të parrushme. Për Nikqin ende mbetet peng, që regjistrimin e këtij baleti nuk e pa kur. Kjo është për keqardhje. Qudi e modhe. Nuk e di që ka ndodhe tashi mund në ndodhe dhe okupimi i televizionit ndoshta ka ndikua dhe të gjona, tash po së muj me e thonë saksisht. Po Gjiru është, ka Gjiru Shkezen Zhubi, ka qenë regjisori televizionit, po Gjiru, edhe dhonë dy herë ka dhonë televizioni shqiptarën i Shqipërisë, Rëtësheja e ka dhonë. Ta shiku, ku është ai Gjirin, dhe nuk mund të thamë, po e di që ka egzistu. Edhe shumë tjera kanë egzistu që nuk jonë. Ta shi, bajnë përgjësi ata cilët i kanë rujt kasetet, bajnë ata kanë përgjësi, ta shi, a kanë mujtë mi rujtë, ose s'kanë mujtë mi rujtë. Ndoshta mos t'in gjyna se ndoshta dhe nuk kanë mujtë, sepse mas okupimit aty, që s'ka boha, që s'ka ndohet aty me televizionin tonë. Me rastin e 50 vjetorit të trupës së baletit kombëtar të Kosovës, u rikthye në skenë Halili dhe Ajria. Baleti i parë shqiptar. Kam dashur që edhe gjenerata e pas luftës dhe të taket në repertorin e vetë një shfaqit tjil, një balet që është historik. Sigurisht në prej gjeneratës të parë, prej profesorëve tanë, kemi ndëgju shumë rëfime për të balet. Edhe e ka zgju kureshtjen tonë gjithmonë. Kështu që shto këtu edhe faktin që kjo shfaqje është realizua dhe në bashkëpunim me trupën e baletit të Tiranës, ata kanë në repertor prej vitesh. Ka qenë një vepër, ku zbashku edhe me koreografen dhe balet maestrin Alisa Gjoni, kemi rënë dakord që do të ishte një shfaqje që do të përshtatet më së miri për këtë eveniment. Duke marë parasysh që do të përshtatet në shtatë edhe orkestrës edhe trupave tona, pavarësisht që trupa jo në rej e ka lujtë për herë të parë. 50 vjetori i baletit dhe të thëtë ka qenë një eveniment historik, edhe fakti që ne kemi përzirë një vepër e cila është lujtë nga gjenerata e pare balerive të Kosovës dhe gjenerata e rej, kështu që i ka përshrinë dështa
të gjitha balerinë të baletit të Kosovës, dhe të të gjeneratën e parë edhe të dytë. Mos të harrojmë që në skenë kanë qenë në finalit të shfaqjes, kanë qenë edhe gjenerata e parë e balerinëve. Kështu që po besoj që ka qenë një vepër adekuate për të shënu këtë eveniment. Kështë se muzika e kompozitorit madhë të Zhdajia, e cila është kompozuar për të shfaqje, ka elemente që të ngjallin emocione, pa tjetër. Dhe është natyrshëm që kur balerinë të kërcejnë me diçka që i përket atyre, është edhe emocione, edhe ndjenja për kërcimin është më e veçantë. Nuk mundemi me hu këtë faktë. Balerinët tonë kërcejnë me muzikë dhe koreografi të traditave të ndryshme këtërore, por sigurisht më e veçantë është ajo që është e jonë origjinale. Balet të shfaq për herë të parë në vitin 1963 në Tiranë. Dhe po besoj që për gjatë viteve ka evoluar në aspektin teknik dhe artistik si shfaqje. Mundemi po të xhirimet e vjetra që tregojnë premierën e kësaj shfaqje dhe sigurisht se vetë arti i baletit, vetë baleti është sofistikuar ndër vite, kështu që rrjedhimisht edhe shfaqjet e baletit edhe ato historike kanë marrë ngjyra të tjera në aspektin koreografik dhe lëvizje dhe sigurisht kanë shku drejt për sukses. Aty e pata dhe nderin për kolegëve mi që të bojnë edhe një fjallë rastit. Në atë të bi madhështor, se ka qenë mas shumë kohë një përjetim njerë zakonshëm në 50-tori në themelimin të baletit, të në njëri prezent në salën një tëtori, edhe interpretimi i një pjese të litarist, kur këthejet pëj lufte, është ajo pjesë që këthejet pëj lufte a Lili aty, dhe është një ceremoni e gëzimit, e në bëhet e kanë mojë trupe baletit këta tri, dhe më thonë tash tri, si jo në mojë, po përqyjnë nga tri, po e kanë një thvetu jërë zakoshën me një koreografe nga Shqipëria, ja ku më rrëdhemi, si e shpat. Mi më unë pa ta besu që do t'ja jepin plumba nga liu të abënët, po me gjitha të ndoshta i ka qeni zënë dhe nuk ka mujtë më ardhë. Po, me gjitha te, ka qenë një përjetim i jashtëzakonshëm ma shumë kohë të shosh vetën për onë atyne edhe të ndëgjosh muzikën që ti vete ke interpretua viteve 70-90. Një dëshirë që ndoshta do të ndëgjojnë edhe tjertë që sot baleti, s'ko mujtë me më parë me ndu që sot baleti nuk ka salë ushtive. S'ko mujtë me parë me ndu që i baleti nuk mund të jepë shfaqen, asë i shfaqen ma që 3 vitën të atër. Këtë ne ka bo vetëm e kaluara jonë, se kur kemi janë aktuën, me me kemi hjek shumë kesë për salë dhe për ushtrime, kemi shtu kamos. Mirë po, shtirimin e Kosovës nuk kom besu, edhe s'po mujtë hala me besu, që ndodhë një gjatë tirë. Kështu që kisha bo apel nda i institucioneve tona kulturore, edhe komunale, po edhe qeveritare që të gjenë këtë zgjidhje, të bëjnë këtë zgjidhje për tarmën e tri vetarën për baletin e Kosovës. Praktikisht e kemi dhonë si propozim për vjetorin e pavarësisë e Kosovës. Varët shumë nga, prapë e thëmë këtë baletin kemi bërë një bashkëpunim me Orkestrën e Filharmonisë e Kosovës, pra e dy institucionit përshqina dhe
gjithmonë varet se s'së do të na përputhet edhe orari në shfaqjeve. Po, po besoj që do të gjejmë rast për ta rikthyer në skenë këtë shfaqje. Po, kompozitori Tish Dai ia mbetet në historinë e muzikës shqiptare si artisti që kompozoi baletin e parë shqiptar Halili dhe Hajria. Ai përfaqëson një nga ata kompozitor që mbetën në elitën e kompozitorëve më të shquar shqiptar. Të përmendim se kompozitori Tish Dai pati edhe titullin artist i popullit. Duke ju lënë me performancat të baletit kombëtar të Kosovës me rastin e 50 vjetorit të tij, unë ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj. Faleminderit dhe studio që u përkujdes për dukjen time.